Shëherë joni, kur pushka qi? As ndoshtëm, as për vatan. Kur që kanë këthi pushka në nëmikit? E, në bolë dhenit kanë nëjë. Katundari, katundari mbetit katunar. 100 vjetë në sheqer me zi, apet e razaloki vjen. Po du më të rangu, këqyr majtas katonar, këqyr djathas katonar. A, zot, a da di që shpëm frasin? Oj, nërëm, oj, dada nërëm. Kurse muaj pëm frasin, avdyl. Oh, erdhen, e në zaftun shpi. Qka s'ki pa, qka s'ki ndi? Faj ka një pëtë mi. I thira me telefon angli, fola me ta, kërë të regova se një fat behrami u ka zapu e shpin, fillu të qeshe, lushin hajgare me mu. A dhe qëko ma smirti, po e shesim shpi, po e shesim shpin e pëndrohem ma halën krejt. Ku? Cër ma halë? Me shku dikun mas të atria, te kacalarta, vesh me ikë prej këtë. E, më gjurë. Me ndonëti se ka me dikun të një rruga, ma halë, a rrugisë, ku s'ka një ka të ndonë, i ka zapu krejt qytetin, mazëlla, s'ki vend koncision ata, i ka zonë vendet. O, po më gullfasin, pa edukat, të egrë, me të pësëza. E, më fatë, sa për me të pësëza ka dhe shkollimi liu ka të ndarve. Ata këtë shkollë e shkojnë për para. Kurse na qytetarët, Kundra Gji, Dugoj Gji, Saha Qi, Qebab Qi, Terzi, kurse ata lop me shkolla, po i zonë vendet. Po po me shkolla me gjyks, po i zonë vendet matë mira me brylla, me grushta, me jarani e kumari. Edhe, po në sundojnë. Duhet pranojmë se janë zotë dhe du të nërë shurugën. Gjaki pasën, gjaki shëndosh. Gjaki egrë. Mëse me kashmir keqe, kashmir një të lutin, fundit, edhe ta jo shqipta. O, po ma zon, frimin, po m'gullfasin. A për shë këtë këshin ton, Bilalë? Po. I ka zaptu dy shtëpi. Po e më rëm një shtëpi ati në lagjën e spitalit. Edhe ku me ditë sa dyqani i ka zaptu në për qytet? Nuk i ka zaptu. I ka blet. Ketë i ka blet. Me qëta? Ka kosy, ka kosy dhe i ka blet buri botës. Po thonë se ka dyken Gjermani si duke, këtu e ka një djallë. E djali jonë, Kundra Gji. Kundra Gji, bile Harna Gji. Nëjse, unë e po dalë, mos për mëjë. Mirë më njërës. Mirë më njërës. Mirë që ka babës. Bashmi që uqove, dëshamit pytë, që ka bërë me provejë? Aji, babës, më pytë të kota, alla i le, e dash. Ka dhonë? Ka dhonë? Ajde. E mora një shtatë shëtlik. O, shumë mirë që ka babës. Unë jam i knaqën sa më këtë. Se bërë e vëllak ta katunartë nuk i bilë zilës? Që e dë? Dilë, në di me shqo. Ai, ha. Mirë mjes. Mirë mjes. O, quta, kini njëha. Po, fërderit. A, kom avdylin sojde? Po, këtu është, baba. A ta thrasë? Ja, s'ko lazëm se e kemë një mua betë me ta. Mashallah, qika si dita. O, hajde. Guf mirë. Hajde, hajde. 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 Me u që u qumë, po, nuk e kemi zakonë më një. Vonë, po, hajde shikë ka fjallë. Goti dreka. Po, a? Beze ju vënë edhe puqashit, shumë vënë. Kur po duka mos gjusin bas ju e me hongër më njës? Paj, në gjarë sa hati. E ka në shtatë me hongër ka fjallin, ndashi për më ju shku dita morë. E pse ka qerët, pse në rënë gjashtë? Nuk jemi luftë, o bera maga. Vëllë në daj ma qëmi në ora 5 sa hati, që shtu në kamit si të bjetë. Po ju kamit shpehi prej katuni,
Po këtë nuk ka nevoj. Ati ndështë apër me ka nevoj mu zgjum njeri hirën. Po këtu, pse? Besa mirë e kita të njërën. Qiko, a për der pak presjosh nëse kom një ma bet me ka pleshtu. Ju pëndini, përshka e qita që i kënë jashtë? Ju Behram nuk pëndim, po besoj se do të tregosha, po? Ja, shumë qike mirë, sytë s'po mëjnë ata. Unë jo patacit pak për akula, pës dita shë a kini full ju nërme vetë, ja, ju a. Nuk po kuptaj, ju e keni fjallën për vajzën tonë? Ju pata thonë që komi ardhë seriozisht, e tash spedia e kini pleshnu ju këtë punë. Jo, nuk i kemi pleqnu dhe me thonë drejten nuk e pom të arsysh me ta pleqnojmë. Hajde për hajrë na kuft. E pra, fërt mirë, kur me është umë sitin? Sitin? A jo, lutëm, nuk ka nevoj, hic nuk ka nevoj. A jo, fjalla nuk e pët pa mësit, zakonasht. Po nuk ka nevoj me qumë sitin se nuk i kemi ndërmen me ju dhënë vajzën tonë për djalin e juaj. Pse? Djali mirë bëllë, ish nush si mulla. Shpi këtu në Prishtin, shpia që në katun. Që thu një fjallë, ahri plët, plemja plët. Vëllohi ven matë mirë, që i kësë juj. Se të na, s'kini mi gjithë. Ju pas këtë shtëpia dhe në katun da? Po shte djek në pak, po me pak bëhat më remet. Po neshe tash mas i parë në të në shirë, katun në s'puna vynë kërë gjama bo. Nuk kemi s'ka të bisedojmë rrëth kësaj punë. Jo, të Danirë, mos na prej kështu. Qëre, po hinin gjina. Djoli, mirë, qika, mirë. Behram, po të pasha ditë në rrugë, mërë keq e të shua me hinë shpi. Shpi të vlotim, të shua se mërë gjuna, me ndoha që kemi të rrugë e të shua për pak. E tash kështu? Mirë fort, faliminerës. Ne po shpesojmë se ju se shpejti do të këthejnë atje në katon. Jo po, nështë po, nështë, se di ta këshyrim njëherë. E, djallin, ku do të martoni? Do të martoni këtu anë, pa atje në katon? Pa në qka, në kohë që shkujmë në katon, e morëm edhe nusën me veti. Mës të humbim korët kësaj pune. Ne thëmi tanë, i lejojmë që vetë të zjedhin fatin e tyre. Mirë fërën, dada njërën. Po qështu ty lomë me zgjedhë fatin, qëre djallin e juj? A me pa martu? Jo lutëm, kjo është problemi jonë e jo i juaj. Në ka dalë motër, mës këse për pjesë e gotin tute. Zonjë ju lutem. A? Më drejtohni me zonjë e jo motër. Këdole, da dani, mos nxej. Nuk e kam emnin Nerm, por Nermin. Na ju kemi ardhur për të mirë, sa baqifi. Avdyl, a kin jetë me fol tinë fjalë veç gruaja jote? Burri im e ka emrin Abdulkadir e jo Abdyl. Nëse de, qërë ti Abdulkadria? O jo Abdulkadria, po Abdulkadir. Nermin. Lej njëzë dhe flasin të lutem, lej, le flasin. Na, hala nuk i kemi mësua detet e juja. Po, keli kohë i mësoni, adaptori, danga dal. E, soj për këtë dëshirësuaj që na të japë i vajzën tonë, për djane juaj, mbajnë në mendë, nuk vjen në konsiderim. E pa që më lo me kash, mi zvallohë nuk pedi, qëfar behonë dhe për në gjonë që nuk për në boni ka burë për mikë. Hajde qupin. Ka dalë asaj atë s'kini pijala. Idhën pra, na erdhëm si këshi i bënese. Porin, mu i flosim dhe përsejnë tjera, pse po guteni? Vim, na... Ti ashim për të mirë. Edhe na herë tjetër, po na urdhënën edhe ju. E valla, të nga mori qupët. Oh. Edhe. O, zëtë, zëtë. Nuk e di qysh këta njerëz nuk e shohin vetin. Me çfarë guximi më re? Nuk di çka me thonë, ne të ha dreqin po qka dore, di çka. Po ne po dalë ju pisi, do ne të sori ha dreqin. Qike babës. Qka deshte në? Ty pët lipin për atë djalin e vetë. Më martu unë në ka tundë? Upse, ta shenë të pasër. Ahri plët, plemja plët, hajde!
O, atër mirë ku ka puna. O, gjyshi është shumë mirë. Falj. Falj, bërë. Ka dhe vajz, e ka një vajz. Ku për mu, e? E, po dalin. Që dy natjen të dalin për kafica. Para dreke, mas dreke të shku një farën bëltore aty të hongër baklav. Gjethja ka kujt baklavat. A për di kush është e qikë? Jo, vëllas, në shumë që e me spenja. Ku për mu? Veç po do këtë si mu kun... Katunare! Jo. Sosh katunare. Ka një farë zotë një laku në veti, është në dukje, necje, po vëndë sheshirë, dorëza. Mësë po e rrë sheshirë se aty në grave t'indianve në për filma. Në qasë bjë në mendë dhe ty. Qëre, du me pa vetë. Bënë që ka të bësh, unë du me pa vetë. Ndërmendë dhe ty. Mirë më nxës. Mirë më nxës. Mirë më nxës. Pëse nuk më zhullë, bëj gjove? Që ka po vonë? Kur në një? Hiqo keksave. Ha buk. Baklavat bën zararë më bërë këtë thatë. Skip se ngutesh. Hajde dhe, se pas në ditë. Gjatë ditën përëm dugoj për dukët, ha? A mërmanja kom punë? Punë shumë dështë a ki, po pare pak po bjenë. Nuk ma atë kështu shpia, djelo. A nush, ma vaske marri nati di shka për dukët, ha? Shkova. Ditën e mirë, ma të harri. Qka të tha? Më tha shpiung. Jo, diska tjetër tha. Ma ta harri dhe i bjen shpiung, më tha. Edha i tha papi që ma bjen pianën. I thash? Po s'ka dy mu që ta bjen violinën. E qa ku me bo ta shune? Edhe pianoja edhe violina, pa to s'ma i me kryu në akademinë muzikës. Ani, hajtë më zbërtit se ta bjen. Hysniu ta bjen. Hysniu s'ma bjen. Ta shysniu ka obligime tjera, s'ma bjen hysniu. E bjen, e bjen. Unë e vendosin këtë shtëpi. Ka qërë e paske dollë së dhe? Dolla se pata nanës mi bleni i palë papuqe. Qka do të bështi sot? Do të hamë drejt bashka jo? Pa tjetër. Edhe pse punë kom shumë, tash më shtërit po precim, po? Hysni. Urna. Baba dhe vlaznit e mi kanë marrë vesh për ty. Ani shka, po me madhe, ku gjëtë keqe nuk po bajmë. Po kam frikë se mos vjen do njeri për tyre dhe të bisedoj me ty. Aha, e kuptoj, qenë ka rrezik, ha? Paramenu dhe babem tonë. A ti e qaj që po më angutë qikën, a? Ose nda një pivlasin e tu. A ti e qaj gilipteri që po më angutë motën, a? Babës nuk e ke qëllu, për vëllau të madhë plëtsisht. E qka nëse vërtet vinë dhe të bojnë probleme? Nëse vinë, atëherë kom një fjali për ta. Hajde, e ajo është? Të djelën prit një mësitët. Ti seriosisht po fleta? Unë jam njerë serios, bre. Unë jam e snaf, jam zanatli i vjetër, tja i garë. Hisni më sutal, për këtë gjë duhet biseduar seriosisht. Ose më detyra tash me mbyllë dyqanin, me shu perdet, ha? Kuku për mu, baba. Qka baba? Baba im po vjen ku të mshefem, hisni. Ba nuk i se e në mishteri, ullësht, ullësht, ullësht. Mirë ditë, mishteri. Kura marë mishte? Marë pas, urnani mishteri. Bac, kati. Shqeqere, a dhe ti këtua? Erdha me në gjithë këputën se malëshoj. Usta, ashte
Ky dyqani jet, ha? Po, po, imi është mështeri. Aha. A ki... A ke zaptu, apo a ki me tapi? A, jo, jo, nuk e kom zapu. E kom me tapi edhe me trashigim. Aha. Bac, unë shkova se u bovon. Usta, sa duhet me t'pagu? 5 mark, nëse keni tima. Urdhna. E... Ditën e mirë. Apo shkon drejt e shpi? Po, drejt. Shko thuju në ta bojnë drejken ma herët se... Ka me marrë një jaran për drejt. U bova. Aj. Në e morë, usta. Orë pa, shkur dhani. Usta bre, ma ka shu që kjo këpuc krejt. Ja, pas ka pas puna saj. Qka, po thus në drejtë qëta? Po se dim, du të me këqyrë njerë, po ati shka, a mundesh me prit pak deri sa të kryjë mua beti me këtë mështeri tanë? Masa ne e këqyrë. Nërë s'ka problem. Kur dhani. Usta, a doli me pim ka një kafe, bojmë pak muhabet. Po, nuk e di, nuk kam shumë kohë, nuk e di për qëfar muhabeti e keni fjallë. Bojmë muhabet që dy burat e shehrit. Po, s'po di, jam shumë i zanu, nuk kam shumë kohë. Ke kohë, ke kohë, e kam fjallën për biznis, po du me t'a blejt dyqanin. S'po di, kush ju tha që kam dërmend me shit dyqanin? Kush nuk më thavish, e di që është në shitje. A, gabimin e keni, dyqani nuk është shqitje. Ashtë në shqitje, ashtë. Sot gjithë qka pëshitët. He, pëshitën burat e shtetit, jashtë pëshitët kë, që mezi jatë. Dështë, edhe mund të ashes nëse diku i teket, nëse diku që është bo me rakë. He, tashke full që e snofat. Hadi doli me pim ka një kafe. Mështëria gjithmon nga drejtë. Apo mpre ti veç një 10 minuta qëtu, deri sa të thejmë. Qysh, unë me rujt dyqanin, a? Vjen një mishterimi i marë qëto këpuca. E nuk ka kuptim me u këthyk. Ti veç e. Unë me adhon këpuca? Jep, jep, pucat edhe ja merë 10 marka. Mosu tut, unë i shtu edhe prit. A shku? Ullu, mosu tut. Thejena, zvonohet. Usta i ka shumë e pi kafe. Po? E jo? Po punoni këtu? Jo. Po. Po po unë punoj këtu si këndra zi. Ku po të starë? Vërtet? Se mas në dit? E, ta është vjen... Që e nëmi? Që e në këto? Këtu e puca të imi. A po? Usta i më tha që fse vjen i zoj, mi adhon pucat. Miri pas ka ndresh. Po, miri ka ndresh edhe tha me ti marrë 10 marka. 10 marka? Po. Ja, shumë shtrajt. Po, usta i miri ka ndresh e tha që fse vjen e zoja me pagu 10 marka. Unë si kon 10 marka. Apo mi e vëresi? Vëresi? Po. Nuk di... A në shtoj miri ka ndrejsh të këpucë, që një ulloni meni. Po mja, pa? Po. Veresi, pa pagu. Pa para? Po të? Po se di... Meri.
Po, po kam frikë mos po të vërtet ustoj, rësisht. Po nuk e di, valoj. Ustoj mirë i ka ndresh këpucat. Meri, meri, përma meri, papare. Ja, ja, nuk po i marë. Po pret pak. Apo, ullu pak se tash vjen ustoj, nuk vënot. Thuj ustajit, mishteria ka ardhë dhe si ka marë këpucat se ju ka ndokë shumë shtajt. Po se vënova shumë? Jo. Këja e zuja mi marrë këpucat. Cila zuj? Po ajo zuja si tho, mi a dhunë këpucat edhe mi a marrë vetë marka. Këpucat janë të burë, kush paska qena e? Këja e zuja, një zuj, ke, i këshyri këpucat tha miri paska ndresht, tha veç vetë marka shtrajt ju dukën edhe si marrë. Sigurisht ka qenë gruja ati. I s'po di, nështa. Kere. E bukur ke. Ma e pat pusta shone. Kësaj këpucë e rames shpirti past. Oshtë kalbë kura. Ma bre, si ka me botash? Me dalë mi bleni par këpucë të reja, që shë me bo? Po dhe po une... A di shka? Merri ti këtu një parë pusë mija, këto tuat lej këtu, do të mundohet të bëjt diçka. Qysh mi marrën këto këpuca? Po për mishteri i bon gjithë shka. Që sa kohë jem Prishtin? Pej mas lufte. A je veta, a je medikon? Me babën, me nonën, me motrën. Po... Qatë i baba ka ime një shpia, unë e për rritë agja ma shumë. Se ashtu? Po s'di di qysh agja po m'pelqe ma shumë. Edhe me djallin e agjës qatë i po zhina shoke. Me punua, punan t'i shka? Ja, Allah, ku gjë. Qka me punu, s'po ka qka me punu. Nështë tanë vjeshtë janë isi me studiu t'i shka. Do me thonë prind t'u e pas kanë zonë një shpia, eh? Ah, babën e kam carë. Kina hi e kina zonë një shpit një shehrionit. Edhe se kina nërmen me dalë, heci. Aha, balë mire pas këtë planifiku. Do me punu të unë? Po në zdi me ndrejsh këpuc. Jo me ndrejsh këpuc. Po, me pastru dyqanin për para, nëse nuk t'vjen në nëshmim, ha? Jo, mare, su m'vjen në nëshmim, heci. Ma mirë me punu t'i qka se mu s'ilë së kaqeve. U bo, pra, nesër me gjithë seret, nora 8. U bo? Qysh nora 8? Nora 8. Nora 8 me ardhë këtua? Nora 8. U bo? Po më në 8. 8 këtu jem. Hajt, pra. Hajt. Në 8 këtu? Në 8. Busën hopa që të lija. Ndo shta dikujt i pëngën. Qysh bërë, konë në i shëtoj se i pëngën që të lija? Mire, kje mirë në më falën. Ka dalë, a vdylja është në shpeja, a dalë? Ka dalë pak ma herët. Ne, se këmë posë një më abet me avdyljen. Abdyl Kader. Qëre, mutër. Zonjë, të kam thënë 100 herë të më dojtosh me zonjë, po. Mirë, më trazuj. A pëmerë edhe bordën ta me dilni bashkë nëse herë. Nuk e di, të kom habit. Uaj, bol! Uaj, gru, dret! A panin, mëj! Poja! Qka dreqin ki, pëse më thire? Edhe shpet bo nuk gote e dil në shiher me të dhe nërëm. Qka me bo në shiher?
Po s'ka me bo anu pak, s'ka me bo, s'ka diun s'ka bo një po anu. Vëlla veqin shkofsh atë doktori. Pse aje smut bardhe? Pa e bëllë, vëlla, me nëzik kom të pëmaj. Hajtë bo në goti shpejt. Hajtë, që, sa ura, unë për 5 dakika bo në goti. Vëllohë e kësa qua dhe vetë të doktori, po ty bën po di ku dreshin me gjithë atë doktorse. Po pëse ka që djali juaj. Djali? Po. Pesin e orën këtë vend, djali një natë bon se ko këtu. Ma shumë përrin të vladhë jam. Pse? Po përkëshirë me punu në i sen. I gjallë është taj. Vëllohë bëtha me i vensirin. A! A për më rrimirë, Polta? Shumë mirë për të bje bardhe. Mashallah. Kë ke bon si nusë me bajrak. A shkojmë bardhe? Po, dhe danim. Hande. Qërën pasullin, mëse lemi u shte rruji. Hajta e se di unë punën tem. Mëngjes. Pas këtë dalë herët sët? E kom zakon më që u herët. Ke hangër mëngjes? Ja, nuk ka kur mëngjes. Herët, po dalë unë e pak. Nuk vënona. Morësa, kësë një asë që nga këtoa? Jo, po qëta është vjen? Ardhët mi morë këputëra ta? Usta, tja, po punaj që këtoa? Po, që? A shkoj tja marë këputëra tja vbi? Cilat këputëra? Jo, ato këputëra pja fali ustanit. Shëre, merit i shto sandalën, shëri mirë, të ju stajt të ndreq lidësën o këputë. Të majtën, këshëri mirën o s'hara, a? Jo, s'haraj. Mirë. A bo të shtrajt? Po s'ma merë me një. Tri marka. Sa? Tri marka dhe? Asë jam pak tri marka. Ani pra, 12 marka, veç asë një ma shumë. 12? Po. Usta, qake për 50 marka, për që shmim më së ndro. Veç, bëni për mara. 50... Jole. Çka janë ata sandalla? Kë ajo gruaja djeshit. Cila grua djeshit? Ajo gruaja që ke mi marr pulcat e dukën shtrejt. Ah, po, po. Edhe tha, kësaj sandalës, të majtë mi andru rypin. Tha, ma shumë se 12 marka nuk paguji. 12 marka për një rypo, po? Qështë të tha? Burri vetë tha 50, tha është ndresi mirë. Po kanë ma hitë me ty, e di kush ka qenë. Qka pa dje, babë im? Po donë me ma ble dyqanin, kur gjatë tjetër? Po kam frikë se mos kanë kuptu për neve dyve. S'ma merë me një. Më falni, une... A vërtet po donë me mi dërgu mësitë ta? Kush, una? Më falni, po une... Sot po i tregoj babës edhe nanës. Oj, dashurim! Une... E qka nëse nuk t'japin për mu? Nëse nuk m'japin... E bojnë asje pa të më planifiku. Më falni. Unë po du me shku e mas ne jo... Kush është kjo? Unë jo mazemi. Shihemi nesër. Ku po shkën tash? Po dalë pak. Po shkaj, po si lanë për Prishtinë. Po shumë, po për sa fëj Shqipëre jo këto. Më duket si kur e kam partiku.
nuk e di. Po qohen pepim ka një kohë, ha? Hajde, Avdil, a mujte. Jep e qitu, jep e qitu. Mund ju pak. Ku jam tha se pas i kërku diqka? Po, Avdil, po... S'po di që shme anis. Nga. Prom, fulan në telefon me zëtën e shpis, me shkavn. Do të thot, pas ke bisedu me trajkun, a? Po, edhe më tha që ai po dënë me shqit shpin, e më lutë me bleon. Beram, shpia o bleni herë. E kemi blena, vlau dhe jeme ka ble. Qëre, Avdyl, unë e kom njetë me ble shpin, vishë mos më i dhënëti. O burë, nuk mundësh me ble shpin e ble me njëherë. Shpia o shqit, vlau jeme... Në kush e ke blit ti edhe vlavi yt, qitë një tapit i shë. Një po që tapit, unë pe alëshej shpin. A i ki tapit. Kështu po më forte, a? Ti, që t'ko marë rrug, ka alë keq, e t'ko shumë i mrenda. Edhe ti po i thuve ti t'bur, Behram? Për që m'kelon me i mrena, t'falim i nërës. A për që pa dënë më qitë në rrug, më kështë mirë. Shpia s'është e jutë, shpia s'është e shkallë. Ka dalë mërë e burë, unë i kam vërtetimet, me vullet me nëshkrime. Shko për dhe më në mashtruhe, unë e këmdojnë gjysën e pareve, për dhe më të shite edhe ty edhe mu. A ki fa dërzonë që e ke bletë i shpinë? Dërzonë nuk kam, për e kam vërtetimin me vullet me nëshkrime. A di shka, kështu për e bojna. Pim ledhëm burat e le ta pleshnojnë këtë punë. Në më thoshin me talë shushpinë, për talë shëj. O burë, ka dole për burë, ka da se më tranuve. Këto të na nuk ka pleçni, të na kemi gjyqje. Ngo ti, Avdyl Sheherjoni. Ju Sheherlit se kini pikën e burnis, as pikën e nerës. A bën ti me i pos dy shpija e une as njo. Nuk thot as zoti kështu. Beram, kje kështë të pilat e në fshat. A ti kje dhe pasuni? Sa metë kur gjon për jasoj. A pa dënë në rëhmi? Qysh me undru? Po ti shka që në katun, e unë përriktu në shejë në shpija tua. E, Beram, Beram, që ke shumë nervoz, sot me ty fështi po bisedoj ka. Shtëpin nuk e qare pa malshu. E vallohi pak si zërë. A po vini me ongër buk? A vdyla penin bordhen. Quhi me hodhën ka i ka fshat buk? E ju falem derit, nuk mundem, ju falem derit, nuk mundem. Po shkoj për thrasë dhe da dhe nërmë. E vallohi qare s'ki i pahonri ka fshat bukë, që? Ka dal bre burë, ka dal... Beram, nuk mundesh me zërë burë me mdhonë me hongër bukë. Uaj një gjallë mëre katunare. Që ku shërë? Bobe, vesh në borë përrinë, që të t'lashe që të gjitha. Gjolli jam, azimi. A, kështu, zohem, dhe dita. Dita. Po ben, mirë dita, kom hinë punë. Qa po punën? Pini majnjonit me fshi dyshonin, po fshi që aty para dyshonit. Aha. Ky është e këshia i Sheherlije që në ka lëshu mrena. Avdyl Kadri Tyfekxhija. Av, tef, me tre emna? Ti po donë me nasit për i shpisa? Jo, njerë, jo, por shtëpja është i imja, po jo. Po bre, po baba ka thonë... Azem! Mos fol. Po pa, thëshë si këta sherë janë, mujnë me na hongër. A thash, mos fol pa të vetë, a thash. Qërë e herë. A kë qenë ka ideali juaj i shëndosh si mulla, a? Po latë jenë ka thënë, nuk më kanë thonë i shëndosh si mulla, po i shëndosh si thiu. E po, më vjenë mirë, zëtë Jazem, më vjenë mirë që t'jofë t'a manë fundë. Beram, shifemi dhe bisedojmë. Ditë e mirë. Allah, e babë, heç fërcë për ma mush synin. Kemi pas luft me ta.
I but duket, po i kesh del kjo. I kesh on. Po ti, ku je që dhe dit? Po ti, babe, edhe ku jam. Te syla, edhe po jana në për Prishtin. Ta shë mas me najtë të shpija. Bon, ma, ke mërzit edhe sylen. Po po mërzit na këtu, babe, qka me bu këtu? Me kon me najtë? Ta shë me najtë këtu, se vyrë me na një mu. Kyshe e lija, po dhe me na përzon për shpije. Po, babe, a ke thonë ti që nuk mënet me nasit për shpijes? Kom thonë, po i kish do letra. I kish. Letra? Mëst kënë pushk se sa për letra. A budalje ti, budalje. Nisin ka të ki budalokin. Hajde vështë, dyrë. Falja Bedriu. A, shtu. Do thot ju jeni argati i porosit, pra, po. I porositun si kur pizza. Do shta jeni njoftuar me detaja, po jo. Diçka, pak. Duhet pak ta shkundin. Për fillim, vetëm kaq. Nësaj nuk mbushet mend, atëherë kalojmë në metoda më konkrete. Ju duhet me tregoni ku është shtëpia dhe kush është zotëri ju. Unë t'i tërgoj gjitha, por nuk du të veproj me njëherë. Të presim edhe pak mos baba po mundot, ose po mundet me i bindi si. Si të dëni, unë jam në dispozicionin të uj. Ju jeni nga Prishtina, apo ja? Jo. Më tani si e patët emri, nuk ju ndjeva. Pastrus. Më thyrni Pastrus. Pastrus? Edhe unë kam një pastrus, për së delirova, i dhash ditë lirë. Ju keni pastrus në juaj? Oh, ta mërmendja, sot në qarëshi nëse nuk e ke pastrusin tënë, nuk je askushi. Po më interesan. Në basi ju e paske pastrus në juaj. Unë atër shka për ju në vitëm. Ma duani. Po dua që unë të mbetë në manësh. Mas mire dhe veshë unë kam dorë në ngjarjet që do ndodhen. Shtëpia është e jona dhe unë duhet jem plotësisht i pastër. Kështu mendojnë profesionistët. Te ne përpara nuk ka pas nevoj për profesionin e juaj. E di, një kohë të gjatë kam jetuar në Itali. Dhe atje kam pjek zanatin. E kuptaj, e kuptaj. Atëherë po dalim po e pim ka një kafe. Mendoj se nuk është mirë me na pa bashkë. Unë e ti nuk njihemi. Për gjithë të send, informohemi për mes telefonit. Keni të drejtë. Pra, pra së të më lejmërosh, kur duhet a filloj në punën? Mundësisht një ditë me herët. Hajde, mishteri. A mu i dole? Kje ka dole, më. A po të farpune me kitë italianina? Italianin? Se a, italian është kjo? Po, italian bithun. A po të far mua beti me to? Far mua beti mu i me pasu në me to. Janë drejsh a këpucën qaqë. Aha, aha. Nuk je bashbur. Burri njëherë flet. Ndo shta be, s'pëdi, po... Nuk pëdi ku po ma qëtë. E t'jam fjallën për dyqan. A dhe the se do në më mashit mu dyqanin. Për dyqan unë ende nuk kam mendu. Thash se duhet mendoj edhe njerë. Ja, kemi fol, kemi fol. A t'kujtohet atë dit bile kemi bisedu për dyqan edhe e t'caktum edhe qmimin. A ka qenë kështu, ha? Po, e vërtet është që u morën vesh edhe qmimin e caktum edhe t'i pranove me njerë, po... Thashe dhe pëtë thomë dhe sot se më duhet të mendoj edhe pak, pasaj duhet të konsultuam edhe me babën. Po ndokë është se nuk mi manë fjallët. Buri njëherë fletë. Po vjen këtë që po mi thu këto fjallë dhe nuk po kuptoj pëse po mgut ka shumë. Nëse vendosi me shi dyqanin unë atër të parin të lajmëroj ty. Ha, mirë.
Ashtu pe lojmë. Me gjithse nuk po më pëlqen ba shumë. Pa, diçka, me ja pa fatë edhe një 2-3 ditë, mendoj edhe pak, pastaj qenroj. Ani, ti mendo sa dush. Unë nuk di me mendu hiq. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Qka të pa baba ju? Ko qa pa më gut me jashtë i dyqanin, ku gjo? Qka di unë, po përzin diqka me vlaznit e mi? Hysni, po du me thonë diqka. Fal. Që sa dit po mendohem? Fal. Të duhet me ndonë e dimen për ati drogistit. Po mendonë që Selimi drogist është? Pa farë dyshimi. Ne dimi është naive, e re, mundet mi dalë keqë. Kam mendu e lomë për këtë punë, po nuk kam mendu që e kanë qasë seriosisht. Më mirë me ndërprej me kohë, se pas taj bëhet vonë. Nuk e ke keqë. Do të bisedoj unë njerë me Nedimin e pas taj shofim. Me Nedimin bisedo lirisht, për nëse bisedon me atë Selimin, kujdes. A e shumë i keqë dhe shoqërinë e ka edhe më të keqë. E njohun ata Barallo, mos u brengosti. A u ljove i ne? Jo, jo, ti qëta bane? Qe, vola, i kreva pun të shpise, po silma në praborë si e trend. Gruja është e malkume, shpia po ljep shumë pun. Po qëfar pun, shalahile, a pun ju thu këtyne? I, ce, a mos ki me shku nërë me prashita? A mos ki me marë drapënin e me kora? A mos ki me bobuke në mjau quar gatë venara? Në ryshe për nëshit jo e në ryshe na. Mësa nej... Nuk po shkëshit të një një tjetëri. Zdi, kur kësi betjeri s'kom po? Shkojmë na me bardhe, shkojmë po, gjithë kush e ka shëqnin e vetë. E, kur do të kthejnë e atjen ka tonë? Paj, une isha këthuj sot valojve, që ki burjem ka ngull kom për dhe mu bosh erli. Masa ne, edhe thmija nuk kthejnë tash. Po ju këtë s'kini kur gjo, as shpia as. Jo, po, e kemi shpinë po. Kjo nuk është shtëpia juaj, kjo është shtëpia huaj. Valoj, burë jam, po thot, mu po më pëlqen që kjo nuk levriti i peqetuhit. Tha, dhe me ble shpinë prej shkaute me metë që të. Shpinë e ka ble ku natë jam, nuk mundën edhe ju me ble. Valoj, në nuk di, nuk përzina fortën punë të burit. Vërtet, pas ka detë shumë të mirë, maj bardhoshe. Bardhe, bardhe e kom emni një bardhoshe. Ua, nuk është një saja? Paj. Ku për shkon? Nalo, hadë shkojmë të napim kafe e biseduj. Nuk mundem edhe, me thëndë vërtetën, nuk di për çka këshim e biseduun e ti. Paj, biseduim për qikën tome. Me ndonë? Ta dini që po gaboni pëse s'po ne efni qikën për djallin. Po djallin e kom të mirë valla që për gjak mos me vëra. Për çka me vëra? Po i qashtu thuhet dhe? Bardhe, kuptoni herë se qika jeme nuk është për djallin e juaj. Qika jeme nuk mundot me marrë një katunar. Uuu, anë shka, që jemi katunar, edhe pse jemi katunar, zhugën nuk e kemi. Vërtet zhugën se keni, po, a ndryshon kjo diçka puna? Pak më lartë.
Kuj ljek ka femra të rrëtë shkollës në nërmoni. Aja kom qënu, sa? Aja qënu, ha? Po, vëlla, natyresht. Në falë, s'kuptova. Qenë ke profesor në shkollë në nërmoni, apo? A, saj që të pithë e ka shkollë në nërmoni, ha? E gjitha! Tipi, po mare ka shpinë kërmi. Shpinë e bazen, o. Shpinë e bazen. Nuk duhet bazen, po fishim. Hej, usta, Allah hile mos në po. Fishinë e me vogën se në merë në qafë në merë. Morë vesh, hej. Apo në kuptën ti neve që apo të vjohësim a jo? Apo në manoj që të se... Po du me e dy. Usta... Ka dal se kena bo më rinu me të vetim, së dhaj kare, ka dal. Ka dal, o, lë më stoj se prishe dhe në knej tine, dhe, jaran. Kuso këtash? Daj që mërë të vesh. Hajtë shufim. Mirdita, më fali lutem. A shqiptoria? Unë kujtova zhe e shkohë, valla. Shkohë? E të një shkohë? Qaj dhe gjeka pa zaptu që të shpi për shqiptorve? Më falë, për në po kuptoj, për cilin po folti. Qy, kush nga pas ka orë? Hajtë, Abdil. Si je? Mirë zërdhët, ju kemi i pritë. E ardhëm, pra këti kani që s'povim kur, sa më hajshkojmë, të fim ka një kofë dhe bisedojmë pak. Po. Pak më pas ke rajt pak, dhe një koka ngusht. Bajram, kjo është ai Sherjoni që në kalëshu shpinë. Për mërë vesh? Dy dhoma i gjizën ti i zendi qysh. Po, përod va lojë. Ko ven edhe përod? Avdyll, kjo më vlave jam Bajromi. Qita shorë që e dy satë? Ashtu, mirë shumë, bashkë mirë. Mas pari, duhet mja gjithë venin Odës. Po? E tani mas anemi janë një shpinë, edhe Oda duhet më kone modhe. Se e din ti baba në vretë. Më duket, ky po flet për ndërtim diçka? Po. Po, të unë është venin ngushte, nuk në zatë tonëve, po dojmë me maru një kolib që aty për kitë vlavën edhe një Odë mas anejnë. Kolib? Ku? Në borit të këtu? Unë mendova se ju kanë ardhë musafirë. Jo, janë ardhë për kret. Kret? Po? Po na bashkëm të bisedojmë, a dhe? Ha, një bashkëmirë, bërë, mirë se keni ardhë. Këqyre ti, Behram, ku të mërë e burë se kjo shtëpi është e jona, vlojme ka ble për i shkohë të qysh për a luft e ka bu pazarë, bëri ka dhonë gjysën e pareve. Avdyll, le e burë mos o kërit. Ku të një aron një që këmi lorë me i kështë të pjo të përdoni di, e kjo është... Edhe me thonë diqka parasia nisni. Qyre, du me e pas Oden, këthy me ka kibla. A morë dësh? Edhe o gjakun e madh, me gullë të barë. A ti, Bob, hish më s'ki gojle, shkojnë në mranda këto punë lemi mu. E kë? Boba jam, onës pak se sem, po më sjevë në veshën. Edhe kë, do t'jeton me ju. Po de, sa me hu Bobëna? A është sot e gjumon? Po e gjumon është. E, se du me shku me falë gjumon gjami. Ani bab shkojna tret, bashkë tret shkojna. Ani, onë jes, kupte njere, du të bisedojmë, nuk mundin e në bërt huj. Nuk ka erdhe qeni, alo, ku e ka thuj qafën? Vjen, hajtë mos ki gale, si ku m'kallzu që vini ju. Po vënuhet nështa. Si t'vjen, mi thonë me marë traktorin e me shku m'katon, mi marë edhe ato tesh atjera që nga kanë met ati. E, më sërëni mi thonë, me më marë duhonin, aty e kom harru në tra, në pleme.
Hajde ju gollë mos keni se unë i ndrejshki këto punë, vish më sugutni ju. Grunin edhe kolomoqin thujnë e ti leni herë atje. Teset ja u bojnë vendin, po për lopë shka me vomër burë. Qire, lopë mos gabonim i shqit, po mirë diçka nuk bënë. Po s'kem ku me shti, jo, Bob? I shtim gjëzëti edhe i lidhim për dolapi. Jo, Bob, gjëzëti nuk bënë se... Arë, bënë! Nuk ishën senë, Tobi, të bënë. Dalë në lutem, Kuptojnë mjera njëzë, nuk mundi në portu me maru shtëpia. Ve, që ka pëtët këve? E që ti, bre, Bob, se për ma hitet. Nuk për ma hitet mas pak, jo këtë re ku vrejt jetë. Dalë! Ue! Po shëtë zullë dhe ja ka njësë. Vokti! Shkojmë. E, ku shku këtë arja, që u bo? Shku me ngura din, ta shja njësin me qitelia. Qitelia? Po. O, zotë, s'ka na qëka. Për qitelia, sharkia, në zjenë bin, të da pun të lonë, shku u badhonë. E pa besushme, po dojnë me ndërtu shpi drejnë në nabarë. Kërë kom pa, ditë që ka nardë, e kom ditë që le ka zonë taksirati me ta. Fartet nga bunë, po su dasht me ilan me ardhë në shpitre. Po, kur i posh ashtë për rrugë, me gjuna, të mjerë, dhe shajt pilur i ty në një dite, se vapër. Kësaj pune i thojnë, banë se vapë e hinë gjuna. Kur mos kena me mujtë me përzonë për këtujtë? Pa që është joj përzonë, sigori, du të mi marë me të mirë, ka dal, ka të ndarion, në më nadarë probleme me ta. Masu brengos një, i ndrejsh, unë ata, i ndrejsh. Ke kujdes, gjenë tegër ishin. Jo, nano, janë shumë butë. Për kundra zi janë shumë butë, edhe unë do cila shumë butë me ta. Alo, po unë jam. A, po. Ko është me janë njës punës pastrus? Qka për duhet pastrus, ja për dënë me lyjë dyqani, na? Ajo, vish me fshi pak, se u bo pa fshi. Shko vonë. Ndaj. Po të nëgjoj se ti përshetit me një vajzë në për kafiqe, ambëltore. Nanë, mos beso krejt qka të të nedimja. Qyre, na kemi dëshish që ti të martohësh. Vesh për du me di, prej kajt është edhe kush është ajo vajzë. Kur gjo nuk kom vendosë. Flasi ma vonë për këtë punë. Jo, jo, s'ka ko, koha për të kalenë. Sa dim, baba unë martu me 30 vjeta, po ba? 31. Mos e këqyrë ti babën, po këqyrë muçka të thamë. Jo, marrë shfarë babë, unë ty të ngaj. Shkova. Pëtutna mos është nëjë katunara, jo, qikë. Se besoj. Qëka të bojmë që janë në katundarë të zapun shpinë e vlautë. Ma fshin shpinë para hundëve. U jë njës jelan? Mirë dita. Jo, veç dola, tha shosh, s'ka po bani, se jo. Me hi në bërthujin si në tonin. Pa thirë, pa bozo, pa kurgjo. A din që mundet edhe me dhëbro, dikush. O, hësni? A mu i dole? Që e ka dole? Lavi jam është kë Bajrami. A, gëzohan. Baba më tregoj se po bëjshit plan me ndërtu di shka e thash hajtë shohë që ka po bëni. Kemi bo men me maru i kalip të vogël që aty, po avdyli në boni fjallë. Tia për që ta e ardha? A, jo, veç thash dalë. A, po me ndoni se ka ven me njësë dhe një shpik tu, a? Sa përshohon ti nuk o ke arë me bon fjallë? Jo, asni fije, jo, bre, ko është mi ndimu njën i tjetrit. Po, Behram, nuk po dija e ki qarë që shëndrën puna kësa i shpije. Ajo gja e me ka pas bon i farpazari me shkavën për para e tash... Qyre, avdyllim ka kalzo diska. Po, se di. Ajo gja na patën vrarë, shkijet, gjatë luftës. Tash djem të alës janë në Anglija tje. Nuk e dija e ka ndërmena ta mu këthuja, jo, a... Kësë ne, unë këmë full me skallë në telefon. Ajë nuk më përmeni kërkun që ja ka shqit shpina si ka bon pazar me kun. Ashtë i ka morë farkapari pi kujta. Nuk e dija, po më kuptoni. Probleme mune mi ju dalë me djemë të azë, me mu, jo. Interesonu mos ja kanë shqit ata diku i shpina. I shola mire mi vesh me të mirë. Se sa për probleme, na zërzemt nuk e kem zanot me e hikë problemeve. Si e pas këtë mbi emrin, falë?
Zërzemi. Na jemi Zërzem. A keni për neve? A, jo, nuk kam dëgju. Shkova pra unë, e bofshi dreken e mirë. Që mundem me ju ndimu diçka rrëth materialit shpis, ju vesh të regoni. Ko shijem, ja? Ditën e mirë. Eu? Vallohi, kjo të ku ka djali mirë? Musë më pëlqej shumë, sytë ka tilikish. He, besa, unë e bardha kena menu me nxerë qikën e syles për gru këtina. Qikën e syles? Po. Mi adhon Sherjonit? Oj, ty be pa u tranu, jo. Ka dal, se jën gjindë të butë. Masa ne edhe e trashëm në ashtë amisasinë, di puna e pëdi. Që shëko emnin që këmë alë? Ismail? Ismail e pas ka emnina? Unë jam Bislimi. Për mbje mirë be asë, po jam të hecë në përmali e ku një për rrugën. A, rrugën e kanë maru poshtë një rrugë prej atrate, po nuk e kanë maru pas një. A të shumë automobile apo ka? A të duhet veç kam sort me jetë? E, Azh, apo më kalëzët i mu qatë rrugën asfaltit në ku muj me gjithë? Që më zesë në për asfalt, po esë ma mirë malit në për bari. Ozh, unë në për asfalt, ku marë në për asfalt, di mu këthy. O, djale, apo mërvesh të qka për thëmë, asfalti nuk është i shnosh. Ozh, apo mërvesh të unë, qka për thëmë, e kum hup rrugën. E ke hup rrugën? Kur që së shtë e për e firë, unë e kum hup që 50 vjetë rrugën. Që 50 vjetë? Bashështë. Po, ma bre, po, ti pas ke maru, bre, ozh. Që 50 vjetë jetë usilë në përmalë. Po nuk është gajle për mu, po kanë hupe dhe shumë të tjerë. E kanë hupe ta rrugët që nuk duhet me hupe ta. Ma vre, Allah i mire ki braq, për dalë në përsherë, për shëgjinin, kretë për mdukën si pa kryu që për shkujnë. Kretë, fatë. Ka me në u këthy shkava, petë. Apo mërvesh se vetë për lipim, ma jenë menë këto që ka për thëmë. Ku për shkën, aq? Për shkëj me shetit në për malë. Apo më këthe në shpe? Cka? Apo më këthe në shpe? Këthej kur du unë, jo kur du shte. Mes neve ka marrë unë qitë cka. Të kom thonë njerë, ja unë, ja droga. Qaj ka folë më redi qëfar droga? Po foli për barin tënë për shpritat e këtu po foli. Qyre sa po folë? Edhe njëherë me bëmën folë për të sene të shkyjnë si matën të shkyjnë. Kone shkyjnë ti bre? Qa një kone shkyjnë në të mbosh lajerica? Apo një? Shumë mirë që ju zjeta se e kom hup rrugën. I rash për pjetë, i rash të poshtë, i rash në të majtë edhe zdi ku jam. Hupa në malë. Allah hile, i rave të poshtë, i rave në të majtë e nga zjetë e neva. Mëre pash njonin, u takovaj me njonin, tha që 50 vjetë tha kom hupën e rrugën edhe u s'jëllë këna për malë. Pash zotin, një mëre, a jam unë i djetë, a kjo i djetë bre? Ti e i djetë. Në regullë. Ku po jeton t'ju sta, ki shpia, ki dikenda? O, jena kalablak me mutër, jena një përmi një, qëtash m'ka ardhë gjyshe, haqja, baba e... E kina zonë një shpit një sherjone, që aty kina his për dojna me dalë. Ish me dy emna. Me dy emna? Që ish me dy emna? Qaj e me dy emna? S'po t'mar vesh me vlo? O, se mora vesh asun e bre vlo, kish dy emna. A vdyl... Pushka gjiva, qashtu diqka. Lebe, pash zotin, kur s'pas nani? Asune, vala, e qka u boj, hupe rrugën në malja? Po. Pa je për një duan usta, t'knaq. Ja, se pi, falem njërës guzaj pe babe. Ej, apo t'pëlqen maca jam, a? Sa, pas një maca këtu, a? O, usta, që kjo maca jam, që kjo? Wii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 
në më shumë ku me ditë. Mos u bëj poshtra, a s'peshe që sotu t'kuptu. Merë, merë, se t'kfil, t'knaq. Qasht, qasht, o, merë, merë. O, ka me kollë. Tri, bëm. Te që tu, shpija. Hajde dhe, që kash, që të dhe jonë.
E, këtu e kënej Oda. Hajde për djallë. Fun për lypë. Mirdita, po më dojtë zoti Behrami. Behrami jëm unë. Kështu, a mu me folën e ti diçka në katërsy? Fëllë shlirë se vlohë e kom, rënojmë bashkë në shpina. A bashkë për jetoj që, ja? Po, skaldzove, shka po dënë. Kjo është pia jote, që nuk është e jote, ja? Po i do një dosë si tim. Erdha me të thonë me liru sa më parë. Shka po thonë mërë burë. Dytë ti kënja fatë, shtunën shtëpia me kone lirë. Mo bre, po ti në tutë mëre. Mos tim të losha, jam njëri që punët i krymë të mirë. S'kam nevoj me ju me hynë të loshe. A ti ju pritoj që ti të loshe, va? Po, ju pritoj, punë që zjedhe me të mirë, le zjedhe me të mirë. Mirë, kush jeti? Una? Unë jam Kërkushi. Po shije si je Kërkushi. Po, a di shka? A po malshoa burin, a perruk i thupre po të rehi veshve. Kështu. Puna maj letë është më vra muhe. Pra, dy dit i kënja fat. Qëtunën, shtëpia, me qene lirë. E bofshi drekën e mirë. Halosku më pokë si beteri. Gabum gjelë shumë. Sa glom, avdyle e ka qumë në atut. Aj, se i kalzoj avdyle tënë. Në pas të bo menë, shërlija. Më në atut me që si farë piqpilica. Në pas ka homër drejtë si bacë. E, shera jënë shërlit, shera. Pekëm. Si se, mrena, mrena. Ej, ustaf, a po vjeve të kësiri se më ka shurë rota mra, faja. Oho. Sa, a va qatë rotë vetë lajem? Qatë. Shka pone, bre! Qështu? Qërë ti, maco? Kjeu! Rira, më zbonej sen, he? Cëven? Rukë më mocen. Si, nuk bërë me shi dyqanin. Baba, s'mua si m'ka shku mendja. Po pagu mirë tipi. O, nuk bërë ta shesin dyqanin. Dyqanin për në mamë me buk. Edhe nëse t'i japin 100.000 marka, s'bërë me dhonë. 150.000 marka po pagu në tipi. 150.000 marka? Për dyqanin tonë. Bile, po presë dhe pak, ndështë ta muj me i marrë dhe ma tepër. Para, ka bu njëzit pare. Bërë si dish. Baba. Te posta e reja më ka ndërtuar ndo dyqane të reja. Po e shes këto edhe po e marrë një dyqan të ri. Edhe aty nuk ish pusar ish. Një qëjtë po më besohet veç, bënja si dush. Alo. A, Selim, ti e? Jo, nuk është këtu. Jo, më ndoha që është me ty. A, diçka, shqo këtu në Akademi të Muzikës. Po, aty duhet me kanë. Hajt, tu. Kush ishte? Një shok i Nedimës. Pyeti për Nedimin.